Mirë se erdhët në Shqip, në Dritare Televizion. Do të flasim për shëndetin mendor, nuk i ndahemi. Nuk është se kemi zbuluar tani, ka vite që përpiqem të flas për shëndetin mendor, duke qenë dhe vetë shumë jo e qartë, jo plotësisht e qartë. Me kalimin e kohës, në bisedat të ndryshme, sa herë ka ngjarje në Shqipëri, bëjmë emision. Problemi nuk është të flasim për shëndetin mendor ku ka ngjarje, por të flasim për shëndetin mendor siç flasim për higjienën personale, siç flasim për larjen e dhëmbëve, siç flasim për analizat rutinë, për check-up-in, duhet flasim. Dhe sa më shumë të normalizojmë, siç e tillë është normale, aq më normale do të jetë për njerëzit të thonë që kam një depresion të vogël, po trajtohem, të komunikoj me njëri tjetrin për probleme normale të shëndetit mendor. Po si fillim le t'i sqarojmë. Po ju them që është në fillim që unë vetë kam padyturin time, pra ndaj edhe përpiqem të bëj këtë duke pyetur specialistët. Në këtë rast, kam knajsin të kem zonjën Arjana Reli, mjekë psikiatre. Knajsi. Shëndetje, knajsi imi. Knajsi edhe sepse ju flisni, dhe kjo është një gjë e mirë, sepse kjo është një prej problemeve të mjekëve, preferojnë të mos flasin. Duke menduar që ne i dim të gjitha, ose kur të vim të mjeku, po pse, ne mund të bëjmë më naturale këtë. Është e vërtet. Dhe në fakt, ka kohë që flitet për shëndetin mendor, e me gjitha të me sa duket është fusha ku ndërgjegjësimi do kohë në vetë, për shkak të gjithë kompleksitetit që koha ka sjell ndaj qasjes për shëndetin mendor. Ne kemi lexuar dhe dim se si quheshin heretik njerëzit që kishin vegime, iluzione, halucinacione, që ato dënoheshin si të prekur prej djallit, që paragjykoheshin shumë, pastaj me kalimin e kohës filluan dhe të etiketoheshin jo vetëm njerëzit, po dhe institucionet, si spitali të çmendurve, më pas me numër, një çik më të 17-ta, si pavion, apo të 5-a, që dhe aktualisht... Se kushe ndryshimi? Cili që ndryshimi? 5-ës e 17-ës? Dikur ka qënë pavion i 17, i cili ishte pavion që trajton të problemet e shëndetit mendor brënda spitalit të përgjithshëm. Dhe më tje i spitalizuar, ndryshtruar. Dhe më pas u kryua pastaj neuropsikiatria, departamenti që kishte në pjesën e ti edhe pavionet psikiatrike dhe spitali 5, që sot njëhet si spitali i neurologjisë po dhe i psikiatrisë bashk, dhe sepse edhe aktualisht janë departamenti për bashk. Po, që kanë ndanë në fakt? Se kjo është shumë rëndësishme. Në fakt, spitali 5 është tek spitalet poshtë. Po, dhe ato janë bashk. Janë të dyja bashk. Kush i drejton? Është dhe neurologjia, është edhe psikiatria. Po. Të dy bashk. Dhe kur themi që po shkojmë te pesa, ne nënkuptojmë të gjithë që po shkojmë në fakt tek spitali psikiatrik. Po. Sepse jemi mësuar të dëgjojmë edhe që nuk bëj pjesë te pesa, po shkoj te neurologjia. Në fakt është i gjithë spitali 5, por ky lloj paragjykimi i ka bërë njerëzit që të fillojnë të shikojnë dhe diferencat, që në fakt është një diferencë shumë e madhe. Ashtu si kur po flisnim dhe më përpara, shumë shpesh edhe vetë orientimi i jo vetëm i pacientve, por ndonjëherë edhe i mjekve të familjes dhe i specialistve, keq bën që personit të drejtohet gabimisht tek neurologu. Sepse duke qënë se fjala psikiatër që në krye të herit ka qënë një profesion i stigmatizuar dhe tërthorazi edhe personin ndjehej si jo i dobët, jo i çmendur, nuk është ai që ka kaq probleme, mendja e tij është në vend, por ka ca probleme të tjera, i ka bërë që të ketë kompleks edhe një mjek i familjes apo një specialist për t'ja zbutur orientimin dhe për t'i thënë, shiko, ke nevoj për një vizit të neurologu. Kur në fakt, nevoja e këti pacienti është për tek psikiatri, sepse neurologu... Do me thënë, vetë mjeku, që të mjeku fillon stigma? A i ka si kletë të thotë që ti duhet shkosh të psikiatri? Ose nuk do të humbi atë si pacient, duke thyrë besimin e ti që këndvështrimi për këtë pacient, nuk është se është ka që kejtë sa për të trajtuar si të çmendur dhe të qojtë të psikiatri. Atere, vetëm një moment që të kuptojnë ndryshimin. Neurologu është për dhimbje fizike?
është për problematika fizike. Pra, kur dëmtohet neuroni, kur dëmtohet sistemi i përçimit të impulseve në nerva, kur ka hemoragji cerebrale, epilepsi, pra janë probleme organike. Edhe epilepsia është organike, nuk është psikiatrike. Pa tjetër, ama, bënë që umor epilepsia, sjellja e cila e bën pacientin epileptik, lehtësisht të agjitushëm, agresiv, trajtohet nga psikiatri, sepse është një problem funksional, i cili vjen si pasoj e një problemi organik, apo konflikti psikologjik, dhe këtu është psikoterapisti, i cili nuk zgjidhet dhe ja jep faturën shëndetit mendor. Pra, i somuri fillon të ketë çrregullime të gjumit, çrregullime të oreksit, ankthe, ndryshime të humorit, reagime impulsive, ndryshime të sjelljes, pra të gjitha janë çfarë në funksion të këtij ngërçi psikologjik apo organik ka problematika psikiatrike. Tërko, është duke ndaluar tani te problematika psikiatrike. Një njeri vetë, çfarë do lloj problemi të ketë, nuk vetët e mjeku familjes, si ti thot, unë shikoj hije natën, se për shembull po shikoja një program së fundi, një vajzë tha që unë natën shikoj hije. Ajo mund ta ketë thënë edhe për të ndjerë diferencuar për bërë përshtypje, por mund të shikojë vërtet. Dhe praktikisht ne dimë që çfarëdo që ti shikon është në mendjen tënde. Ajo nuk është. Nuk është e vërtet, djajt, magjit e këto gjërat. Gjërat janë në mendjen tënde. Ti shkon te mjeku i familjes dhe ja thua këtë? Shkon. Nuk. Si ndodh atëherë? Këtu zakonisht kjo gjë i bën përshtypje o familjarëve o miqve shumë të afërt, të cilët e kapin këtë si shenjë dhe përpiqen fillimisht që ta argumentojnë, sepse kështu ndodh, gjithmonë ti je një subjekt i dobët tashmë ku janë proteje të gjithë ata që fillimisht mund të kem paragjykuar dhe tani duan të japin të gjithë ndihmën. Shumë shpesh këto referohen nga familjar ose miq shumë të afërt, por kur problematika është e vërtet, pra kur ky person është në psikoz, e beson këtë që i ndodh, gjendja quhet psikotike, kur ka një çrregullim të percepcionit, pra ti shikon ose dëgjon gjëra të cilët të tjerët nuk i shikojnë dhe i dëgjojnë. Këto janë halucinacione. Janë halucinacione. Vinë për shkak të gjendjes, mund të vinë edhe për shkak të ilaçeve të gabuara. Po, ka medikamente që krijojnë efekt anësor edhe halucinacionet nga gjendje shumë të ngarkuara psikologjike, por dhe nga ndryshime të neurotransmetuzve, të cilët janë ca postier, që në vend të trokasi në njërën derë, shkojnë të dera tjetër, duke bërë të gjithë. Atëre, kjo mund të ndodhë, ty të ka humbur një njëri i dashur i afërt, dhe ti e shikon edhe njëri unë, dhe mendon se ai vjen atën dhe ti komunikon me të, dhe njërësit e afër duhet me njerë të shqetsohen, të qojnë? Pa tjetër, në rastin kur ky person e ankon vetë, gjithmon po i referohem shembujve që po jepni. Po. Në qëse kur ky person vjen vetë dhe ankon dhe thotë, shiko se është një gjë e çuditshme, unë e di që kjo gjë nuk mund të ndodhi, atëhere kjo nuk është më një psikoz, por është një nga reagimet e stresit pas traumës. Pra, njëri i dashur është përjetuar humbja e ti si një traumë, ku mund të jenë pjesë edhe çrregullimet e percepcioneve. Pra, në këtë rast e ndan kritika e gjendjes në një person i cili ka kritik të gjendjes, pra, e identifikon problemin e vetë dhe kërkon ndihmë duke treguar se çfarë mund të jenë arsyet që e kanë çuar atë në këtë lloj në këto lloj ankesash, atëherë ne kemi një situatë ku mund të jetë një çrregullim që është pjesë e ankthit. Ama nga ana tjetër, nëse këto shenja te ky person bëhen të qarta nga të tjerët dhe ai i konsideron si normale, atëherë këtu kemi një psikoz e cila do patjetër ndihmën e familjarit për ta ndërgjegjësuar ose për ta çuar deri tek mjeku, që pa diskutim në këtë rast ndërhyn me medikamente. Atëre, shohim dhe disa gjendje të tjera, çfarë dëgjoj unë prit, pastaj edhe çfarë për të shkuar te mjeku dhe për ta bërë te familjarin të vetëdijshëm që kjo nuk është normale.
normale? Më thënë, kjo fjalë s'duhet përdorur, kam përshtypjen. Në fakt, nga afër askush nuk është normal. Është drejt. Sa më shumë ti bësh lupën diçka, patjetër, dhe pastaj kush është normaliteti? Kush është normaliteti? Ai që është për ty mund të jetë mos e për mua fare, domethënë. Ne jemi kaq të ndryshëm si nuk ngjajmë nga fytyra dhe nga mendja. Po. Sepse mënyra se si rritemi, si edukohemi, si përballemi me traumat, moj dhe me çfarë personaliteti lindim në një fund. Ja keni vënë ku thon për shembull që ai s'po qana, ishte anglez për ta përballuar dhimbja. Ne përballojmë mënyra të ndryshme. Disa ve ju ikën mendja? Patjetër. Ka njerëz që ikën një njerëz afër dhe ikën bashkë me të. Ka të sëmura, ka të tjerë që përballojnë dhe thon kjo është jeta ime, do të thonë janë të ndryshme. Sepse mbi bazë është pikërisht ky personalitet, janë themelet mbi të cilat ne ndërtojmë skema emocionale me të cilat ndërveprojmë me realitetin, sidoqë na vijë. Po flas për ngjarje të rënda, por ndodhin ngjarje shumë më pak të rënda, siç është një largim nga puna. Që do shoqër do vi një punë tjetër. Po ti nuk e merr sinjalin që do vi punë tjetër, edhe përjeton keq. Ndarja. Vajza që për shembull tani leta marrim si rast, zonja vdish në Greqi dhe bënte një letër që akuzonte njerëz që thoshte ka shkuar me burin tim, i shkruan dhe letër birit që mos pranë kurva në shtëpi, gjithçka ishte gjithë një rënduar mendore. Domethënë mua më erdhi shumë keq që mediat i botonin letrat, tani un po e përmend, po zonja ishte me probleme mendore. E vërtetë. Duhet ta pranoj këtë që e rënduar, e pa trajtuar. E pa kuptuar dhe pastaj po, se buri thotë do të sqarojmë bash tradhtin. Ajo ka një problem mendor, s'është çështje tradhtie këtu. Ajo e bindur, ajo është e bindur, domethënë ti mund të jesh burri më i ndershëm në botë, por mendja e saj bën të tilla lojra që edhe një veprim të burrit e interpreton si një shenjë për të ushqyer pa dashje, truri kthehet në kamikaz dhe i bie vetes, do më thëmë për të ushqyër pikërisht bindjet e veta që nuk kanë lidhje me realitetin. Se qëfar do të me trurin, do më thëmë, a i ushqen vete në këtë mënyrë? Pa dashje, do më thëmë, si për të vërtetuar qëfar shtrëmbër është ka filluar dhe vazhdon të përpunohet, a i gjen arsyetime, po që nuk kanë lidhje me realitetin fare, i shtrëmbëron, i interpreton dhe vazhdon dhe thellon atë që un kam të drejtë në këtë që po mendoj. Ktu humbet dhe kritika e gjendjes. Pra, nuk pranojnë në asnjë mënyrë ndërhyrje. Kjo është e drejtë dhe pik. Bile në tavolinë me ta ato mund t'japin të gjithë skenarët që mund mos kenë asnjë lidhje me realitetin, por që i japin kaq të vërteta sa ndonjëherë edhe bashkëbisedusi dyzohet dhe thotë, "Nuk ke drejtë, po, po se diçka ka." Është mendja njerëzore është shumë interesante, domethënë dhe mund të ketë lojra nga më të ndryshmet që është ajo që e nisëm. Ne duhet të investojmë për shëndetin tonë mendor e në fund të fundit të mos e shohim si një problem i cili ne na preku, sepse askush nga ne nuk ka bërë një vaksinë. Truri është si të gjithë organet e tjera, do të rregoj vuajtjet dhe problemet e veta, kështu që sa më shumë ne ashtu si që ju e thatë më përpara, ti flasim, ti shohim nga të gjitha llojet e këndvështrimeve, aq më të thjeshtë kemi. Atëherë, vemi te ky pika tjetër që është e rëndësishme. E para njëherë ti e kupton që diçka nuk shkon. Për shembull, një vrap një vajzë 18 vjeçare, vrau veten. Në vajza që helmohen me fotoksin, se diçka nuk shkon martesën e saj. Dhe kjo mund të jetë. Martohen herët, kanë idealizuar martesën, befas shkojnë, kuptojnë që martesa është një seks që asë po e pëlqejnë, një vjerë që t'jep shesën, dhe ajo befas sot nuk e dua jetën dhe ikën. Por kjo është një tronditje që ti duhet ta kurosh, jo të ta mbyllësh jetën. Është e vërtet, do më dhe në to janë ekstremet pastaj, vendimarje ekstreme, që ne themi gjithmonë që pas një veprimi të tillë ka një problematikë të shëndetit mendor, sepse secili nga ne ka sfida, ka probleme shumë të rënda që i duhet që realiteti ja vë përpara dhe i duhet zgjidhja. Që këto zgjidhje ndonjëherë mund të mos jesh personi i duhur në momentin e duhur, mund të mos kesh potencialet e duhura. Problemi mund të jetë shumë më i madh se ty, por që finalizimi me dhënje fund të jetës është vendimarrja më ekstreme që
pa diskutim kam brapa një problem të shëndetit mendor, o një stres të vazhduar, o një gjykim të dëmtuar për momentin, o një veprim impulsiv i cili ka dhënë shenja dhe më përpara në veprime të tjera impulsive që nuk janë kaq tragjike. Pra gjithmonë po të ulumtosh është diçka, është një. Sepse shpesh e dëgjojmë dhe këtë që ajo ishte mrekullueshme, s'kishte gojë, ishte kaq e mirë. Ato njerëz i mbledhin, i strollojnë, i analizojnë në një moment kur je ti dhe vetja hyn në një spirale që nëse nuk e flet problemin, nuk del më pastaj. Nuk të tresh spiralja. Patjetër. I shkon poshtë më poshtë derisa ajo ndesh pas. Ta zëm se ti flet ose edhe pa folur të tjerët e kuptojnë. Njësh të duhur se disa rëndësishme është të jetë njeriu duhur afër teje. Është shumë rëndësishme. Është shumë rëndësishme. Një njeri që është ignorant që thotë çaj e timi, kusha e timi, hec me puno, aty kemi punu të gjithë, duke kuptuar mendjen e saj. Okej, gjithë të mirat këtë, e ke këtë, të vënë të gjithë mirat përpara, ndërkohë ti ke gjithë fare mirë, që mund të kesh ato të mira, po është një gjendje brenda teje, ose është një pritshmëri që nuk ka lidhje me çfarë të tjerët pretendojnë, domethënë. Kështu që janë të gjitha duke nisur nga konflikte të thjeshta psikologjike e deri pasaj rëndesë të gjendjes dhe sëmundje. Sëmundje mendore që sëmundje mendore. Domethënë shkallët janë Po. Rriten. Potencialisht risku që ndron, domethënë, sepse është pikërisht ky ndryshimi që ne kemi në ndaj njëri tjetrit. Dikush nuk ka më të fortë dhe më të butë. Ka njerëz më pak të ndjeshëm, më shumë të ndjeshëm, më pak analitik, më shumë analitik. Njerëz më shumë të përgjegjshëm dhe detajist, krahasimisht me më pak të përgjegjshëm dhe merakli apo strikt apo skrupuloz. Kush e pëson më shumë këta skrupulozët dhe analitikët? Këta e pësojnë më shumë, po flasim tash edhe për gjendjet të që mos dishkojmë, sepse normalisht në një situatë e cila vjen, një njeri që është shumë i ndjeshëm e shumë zon për një. Pastaj nëse është dhe shumë merakli për gjërat, për dy. Pastaj është dhe analitik për tre. Pastaj është edhe një njeri që ka shumë pritshmëri për veten, është për katër. Prandaj kur thon për shembull një ai student i mirë çfarë pati? Ai ka gjithë përgjegjësitë. Ka sfidën brenda, ka pritshmëritë e veta në ekstrem. Dhe bebas bllokohet. Sistemi bllokohet. Bllokohet sistemi. Por nëse sistemi bllokohet, ne do është blokojmë, kjo është e gjitha, dhe më thënë, për pjekja që dikush të flasi për ty kur ti s'ke goj, dhe a i njëri u aferteje të të qojtë një vëndit dur. Kjo është sfida e vërtet. A shkojmë të vëndit dur? Dhe kush jeni ju të vëndit të dur? Këtë dua unë të tregoni më shumë për vete, sepse mua përfshirë, edhe kur shoh. Dhe unë kam parë njerëz që kanë pas një problem. Më thonë dhe kam dashur të them, të lutem, shko, shiko, është një moment që do e kalosh. Ka pas njerëz që kanë punuar. Po s'dia ku të shkonte. Nuk i dia ku duhet shkoni këta njerëz. Tashi, për fatin e mirë është ndërtuar një sistem i cili fillon që nga mjeku i familjes. Bile, unë do thoja fillon që nga familja jonë që gjithsesi ende është suportive dhe vazhdon që të mos jetë shumë egoiste për ta quajtur si një problematik që për para ta gjykojmë dhe ta mënjanojmë se mos na prishi. Ka ndryshuar pa kjo? Ka ndryshuar. Ka ndryshuar kjo gjë. Do me thënë, e kupton dhe flet familja, nuk është e katur. E vërtet. Do me thënë, më shumë duhet të të merohesh, po nuk fole. Se vërtet komshiu s'do marrë vesh tani, po ty do të ndodhë një gjë më madhe më vonë, mos e fshi. Kjo është e vërtet. Dhe aq më tepër që sot problemet janë kaq të kudondodhura, sa kjo lloj stigme ka filluar të bjerë. Ne profesionistët e shëndetit mendor po shumë shprapu, shumë, sidomos dhe për fatin e mirë gjendjet minore, këto gjendje të ankthit më tepër, se sa se gjendja e ankthit është të problem është shumë problem, sepse jo është psikiatrik, problem psikiatrik ankthi? Po, vërtet? Çrregullimi anksioz është një gjendje e cila mbi çfarë konfliktet psikologjike, një gjendje të ngarkuara emocionale vijnë dhe tashmë nuk suportohen dot, po sistemi jon i përgjithshëm i jep sinjale. Dhe këto sinjale janë pikërisht shenjat identifikuese që personi i ndjen sepse i prish mbarvajtjen e përditshme. Dhe çfarë ndjen?
Ndjen për shembull që këtë ataku i panikut, që ne e quajmë atak paniku, i kemi vënë emër tani. Po, ataku i panikut është ai që të kap mirë, të rrit adrenalinën, zemra, po vdes, po çmende. Dua një ndihmë, është rasti më i mirë sepse nuk i shpëton asnjë personi kërkimi i ndihmës se i vjen aty ku s'mban. Frika, po. Është frika. Por ka dhe gjendje të tjera të ankthit, për shembull un kam shumë raste që vin dhe thon, un kam 4 vjet që e vuaj, jam përpjekur që ta menaxhoj, dhe kur dalin nga kjo gjendje, vin dhe thonë, unë kisha 4 vjet që nuk dija si jetohej mirë. Po çfarë gjendje? Pra të prish cilësinë e jetës kjo. Për shembull, nuk ka kapacitetet maksimale në gjithë këtë performancën e vet. Pra e di që ka investuar në ngritjen e saj akademike, në të gjitha specializimet që ka bërë, por performanca nuk është ajo që ka pasur më përpara. Vetbesim, çfarë? Po jo vetëm përfshihet edhe vetbesimi, por ka një rënje të energjive. Pra, ky person i cili tashmë nuk e bën dhe gjumin shumë të mirë, po. Që dhe oreksi ndonjëherë nuk është shumë i mirë, që humori, sepse gjërat nuk po i shkojnë mirë, po në fakt harron që ai vet nuk është mirë për t'i çuar në më të mirën e vet gjitha këto aktivitete që ka, po i ul vetbesimin, në këtë kuadër është dhe vetbesimi. Po që është bërë një çiksi shpejt në vrik për gjëra që më përpara nuk i kishte problem. Pra e kupton këtë dhe përpiqet të ti justifikoj Mosha, një femër për shumë, hëmën se jam për para ciklit. Një mashkull për shumë, hëmën se ke debati që bëra me agronin, të azem, u shgënjeva shumë, sa ishte një shok i mirë. Pra gjenë mënyra për ta justifikuar këtë gjendje në vetë dhe kështu shtyn muaj, shtyn do njëherë dhe vite. Dhe kush bllokimi që ndodh aty, janë bllokuar. Ato ecin si makina me frena dore. Ecin përpara, por kanë një lloj ngërçi që nuk i le. Domethënë që edhe vet nuk ndjehen mirë me sa kapacitet e kanë për t'i shfrytzuar. Po, fal, po kështu duhet të jenë gjithë njerëzit, kanë përshtypen. Luma ai që e kupton limitin, sepse në një farë mënyre të gjithë jetojmë në këtë realitet ku kemi përplasjet tona, kemi pakënaqësitë tona, kemi sfida të mëdha, por që në momentin kur këto ne na pengojnë për të bërë një jetë cilësore, pra na ndërhyjnë te cilësia e jetës, kjo është pikërisht çfarë ne duhet për të marrë hapin e para për të ndërgjegjësuar për problemin që kemi, dhe e dyta le ta flasim me një njerëz që e kemi shumë të besuar dhe pastaj në këtë ku do ndodhi edhe gjithë përfshirje të problematikës, jam e sigurt që gjendi kjo që thot edhe unë kam kaluar këtë dhe bëra diçka. Si pas niveleve ka ndërhyrje të ndryshme dhe eksperienca që sjellin të tjerët është shumë e ndryshme. Eja, kjo është pyetja. Ti flet me një mik. E para njerëzit i ka i pak turpi për të folur, nuk është një problem. Dhe mirë është mos kemi turp. E dyta flet me një mik. Ky miku, domthonë, kam një përshtypje që ka shumë ignorancë për rreth, sidomos në Tiranë, mbase më ndryshe, po që shkot tek ai të xhindet, ku diun çfarë janë këto gjërat, magjite, këto muhabete të kanë bërë magji. Kjo është një bllokuese, se të pengon, shkon edhe dje penguese për të vazhduar zhvillimin tënd. Un po them, një prej arsyeve që kjo ndodh është edhe mungesa e mjekëve psikiatër ose mungesa e besimit te psikiatri ose frika se mos ai e merr dhe çon te pesa. Se ta tha një aktor i njohur dhe sa mirë që folja e ideal, më ka bërë shumë përshtypje kur tha, kur un sfutesha dot nga ankthi në sken, më mori regjizori, më mori turi ta dhe më çoi te spitali dhe un aty ta sfutesha dhe thash do më lidhinin. Më thon, ne nuk kemi frikë. Është e vërtet, është ajo që ju tha, ne nuk dim ku të shkojmë fillimisht, do me thënë, dhe pastaj na bëhet një traumë e dytë dhe përballja me ambientet. Është kompleks edhe kjo, që në popullat ashtë është ideja shkove ke psikiatri, do marrësh ilaçe për gjithë jetën, që krijojnë varësi, që do të shaplamosin, ti s'do jesh në gjendje, që ty do të ndikojnë gjithë jetën dhe kush e di si do përfundoj truri yt. Pra ka një lloj fantazie dhe tymnaje, nisur gjithmonë nga kompleksiteti që ka mbajtur gjithmonë problematika e shëndetit mendor, që herë duket sikur na ka lënë një gjurmë në ADN-n tonë dhe
e kaluara jonë, do me thënë. Kështu që sot e nisa nga institucionet. Familia është institucioni kryesor, ku ne presupozohet mos kemi komplekse, ku ne ti tregojmë problematika tona dhe një motër, një vllaj që ka dëgjuar një shok, një shoqe që se ka përjetuar ndoshta vetë, por që di eksperienca ndryshe nga ty mund të të ndihmoj. Pastaj është mjeku i familjes. Për fat, mjeku i familjes është mirë i trajnuar në fush për të identifikuar ato probleme të cilat fillimisht duhet t'i çekojë, sepse mund të kesh probleme të ankthit që kanë lidhje për shumë me, dhe ngjajnë shumë me sëmundjet fizike, po për këtë duhet një çek, një analizë e gjakut, e tiroides, e hormoneve. Që... Se me analizë ti kupton për shëndetin mendor? Ti përjashton për shëndet mendor. Dhe mjeku i familjes është ky që bën filtrimin, si me thënë, të gjëndjes, dhe pasaj, në qovë se gjithshka shkon mirë organikisht, atëherë është po ky mjek familjeje i cili nëse ky person ka probleme thjesht psikologjike, tani ka psikolog edhe në qendrat shëndetësore, përveç se ka në qendrat komunitare të shëndetit mendor. Dhe mund ta referoj edhe në qendrën ku ti shkon, ambulancën. Po, ka psikolog. Atë çon më një psikolog i cili këshillon apo orienton përsa problemet mund të jenë kompetencë ti. Ndërkohë që është po ky specialist që në koordinim me mjekun e familjes, nëse problematika duan zgjidhje, e çon, e delegon me sistemin e referimit tek mjeku psikiatër. Dhe mjekët psikiatër janë në qendrat komunitare të shëndetit mendor që janë 3 në Tiranë. Për secilin rajon të Tiranës ka të vendosura 3 qendra komunitare, të cilat janë të pajisura me terapist, me infermier, që janë profesionistë, do të thonë janë specifikisht të specializuar në shëndet mendor, që janë punonjës social, psikolog dhe mjek psikiatër për të rritur dhe për fëmijë dhe adoleshentë. Ju jeni në qendrën 3. Jeni psikiatre në këtë qendër. Sa mbledh, në çfarë zone mbledh kjo qendër? Qendra jon ka 400.000 banorë në fakt. Wow, është një zonë mbulimi shumë e madhe, është nga më të mëdhat e Tiranës. Wow. Ne jemi shumë pak, edhe pse staf shumë i përkushtuar, por që kapacitetet këto janë dhe ta mendoni që në popullat, në komunitet, ka dhe njerëz që nuk mundet t'i arrijnë shërbimet tona dhe ne kemi edhe një staf lëvizës që në një ditë të javës shkon dhe identifikon rastet ku familjari ka kërkuar ndihmë për shembull dhe që referohen pastaj te mjeku për të bërë ndërhyrje. Nuk i mbuloni dot, gjitha duhet ta pranojmë, është e pamundur. Është e pamundur, tashmë Tirana jo vetëm është qytet me shumë banor, por është zgjeruar shumë edhe në sipërfaqe. Po ju nuk arrini dot të shkoni, por nëse ai vjen te ju do e marrë shërbimin. Pa diskutim që do e marrë. Ne jemi 3 kolegë që punojmë për të rritur dhe një për fëmijë dhe adoleshentë. Të tre ne kolegët mund kemi të paktën 30 vizita në ditë. Ja. 30 vizita në ditë. Tre intervista bëjnë në ditë edhe lodhem, po të bëjnë 30 vizita me njerëz që kjo është e vërtet. Duhet të specifikojmë këtu që jo të 30 vizitat janë vizitat të para, sepse kjo harxhon shumë energji për ne, pa diskutim dhe koha do ishte e pamjaftueshme. Kemi rikontrole të sëmundjeve madhore, të cilat i ndjekim me terapinë. Kemi pastaj delegim, sepse rasti nuk është për psikiatrin, por e çon te psikoterapisti. Kush dallimi? Ose të dallimi është në momentin kur problemi nuk ka arritur nivelin që ka stopuar aktivitetin e këti personi. Pra e ka dëmtuar kaq shumë këtë person sa të mos e bëj normalisht ditën e ti dhe cilësinë e jetës së ti, atëherë këtu është psikiatri që duhet të ndërhy me medikamente për të reguluar mekanizmat fiziologjik që ndimojnë në... Me ilaçe.
me medikamente. Ndërkohë që psikoterapisti, që nuk është kurri tepërt edhe në këtë rast, në raste të tjera ku ka një ngarkesë siç humbja e një personi të dashur, ato javët e para, apo humbja e vendit të punës, ose një gjendje që ka ardhur kështu si armik i brendshëm dhe që vazhdon të jetë pjesë e këtij personi, që dhe pse se identifikon e pengon atë në raportet ndërpersonale, këtu hyn psikoterapisti, por edhe punojnë si social, sepse mund ketë probleme sociale që e ushqejnë këtë gjendje të ngarkuar emocionale të personit. Edhe diçka, zakonisht njerëzit në Shqipëri, duke qenë se kanë pasur shumë komunikime njëri tjetrin, i shanin hallet edhe kjo është një lloj psikoterapie, thoshim ne. Po, po. Tani njerëzit nuk njihen kaq shumë njëri tjetrin. Një pjesë ka nikur, pjesë ka ngelur vetëm. Një pjesë jetojnë në një pallat me ashensor që asnjë nuk shohin askënd, kështu që tani është bërë e rëndësishme. Është e vërtetë. Por është e pamjaftueshme. Qoftë ti ke një psikoterapist, si mund të merret ai me gjithë zonën? Në fakt ne nuk kemi një psikoterapist. Gjithsesi nuk mjaftojnë, gjithsesi nuk mjaftojnë, por ndërkohë për fat ka është edhe një organizim i psikologëve dhe i psikoterapistëve, të cilët ofrojnë dhe ndihmë online. Pastaj është dhe shërbimi privat, domethënë që mbulon, por jo çdo shërbim privat. Është i shtrenjtë. Sa i shtrenjtë? Shëndeti mendor është në të gjithë botën shumë i shtrenjtë, sepse është burnout shumë i lartë edhe për personin. Normal, në momentin që kërkohet një shërbim, ai do, plus që është vështirë edhe për ty që e dëgjon tjetrin. Se ti e merr të gjithën, është energji që të vjen. Unë ja jap të gjithëve këtë shembullin, domethënë kur unë studioja në Rom në vitin 2005 bëhet fjalë, supervizorja ime merrte përsipër dhe ishte me ligj vetëm 6 raste në ditë, ndër të cilët njërin kishte rast të parë, që i donte shumë angazhim dhe që i merrte shumë kohë, dhe 5 të tjerat i kishte rikontrole për të rehabilituar gjatë ditës vetveten. Dhe shkruante libra, mësonte piano, pra kishte kohë që të merrej dhe të rikreacion, të mbushte veten, që në një farë mënyre ne japim shumë nga vetja, dhe kjo është kosto shumë e lartë për profesionistin. Dhe prap, shërbimi ishte i shtrenjtë. Është shërbim që në privat paguhet këtu më pak rastësisht. Sa është në Shqipëri? Për të ditur, sa është një seancë psikoterapie në Shqipëri? Një seancë psikoterapie te psikologu varion nga 30 tek 50. Po, një lek të vjetra. Por që ti do duhet të jesh disa seanca. Duhet të jesh. Po, s'ka gjë. Edhe si është puna, se unë mendoj ndonjëherë që ata që kanë para i shpenzojnë në ndryshme. Kur doni të bëni një dhuratë, një shoqe apo një shoku, mund t'i dhuroni seanca të psikoterapisë, ato të qetësojnë, bëjnë mirë. Në vend që t'i dhuroni skin care nga ato që i shikoni në TikTok. Ju siguroj që do ju falenderoj gjithë. Do ju falenderoj për higjienën e mendore dhe për futje në një traditë që është kontrolli i vetes tënde dhe një lloj përballje me njerëzit. Sepse kështu është, kushton, po. Po fute në siç do tani, shko file dyqane dhe bli recka, ku diun çfarë bëhet në Shqipëri. Për të mbuluar atë boshllokun brenda, përpiqemi që të tregojmë shumë të bukur jashtë. Po, problemi është që brenda ka probleme dhe hajde të kontrollojmë çfarë ndodh brenda nesh. E mira është, ta dim vetë njëherë, ta dim vetë njëherë. Kjo është e rëndësishme. Pastaj, vim te një moment tjetër, te kjo është falas, besoj. Po, po, në qendrat komunitare të shëndetit mendor është falas dhe në qoftë se ky person fillon terapinë. Në qoftë se kjo terapi vazhdon dhe funksionon shumë mirë, sepse problematikat kanë ato të papriturat e veta. Nëse jemi përballë një sëmundje të shëndetit mendor, atëherë kjo do kërkojë investim afatgjatë të personit me vizita dhe rikontrole të herpashershme. Për fatin e madh, një pjesë e medikamenteve janë në rimbursim, kështu që sa të shëndetit mendor janë në rimbursim? Ja, një pjesë e mirë e medikamenteve janë. Vërtet? Domethënë, po. Mendova ka pas mendu gjithmonë që shëndeti mendor nuk ishte futur në rimbursim në Shqipëri. Cilat janë disa prej medikamenteve që mund të përdorim? Të gjitha janë edhe anksiolitikët, pra këto mpirësit e ankthit, janë antipsikotikët, janë antidepresivët. Mpirësit e ankthit janë ata që më të gjykuarit sot për sot, që krijojnë dhe varësi, dhe që ku futet klasa e benzodiazepinave, e quajmë neve,
por që këto ja është klasa më abuzuar se? Sot edhe nga të rinjtë sidomos. I përdorin. Sepse e para që tentojnë të vetë zgjidhin problemin duke marrë me këshillën e dikujt apo dhe duke gjetur në për këto internet cilat janë ato që ndihmojnë përkohësisht. Kjo është klasë që përdoret, por gjithmonë me recetën e mjekut. Jo, nuk e kuptova, të rinjt, pse të rinjt? Sepse të rinjt më shumë, sepse e para punës që kanë mësuar nga dikush për para që kjo gjëja mund të përdoret, e dyta. A ju të kryon një loj hareje, këshu? Më pinë këto ngërçet emocionale të momentin. Nga ana tjetër, të rinjt përdoren shumë dhe substanca, dhe këto përveç se japin komplikacionet e veta, do një herë edhe i miksojnë me substancat, kështu që është një abuzim. Për shembull, ai tani aktori që vdiq nga përdorimi substancave qetësuese. Ashtu siç vdiq Michael Jackson, për shembull. Bashkimi i substancave. Sepse është kontingenti që përdor shumë edhe stimulant, dhe stimulantët kanë edhe efektet anësore, dhe këto efekte anësore, kur ti do të heqësh dorë nga stimulantët, do me thënë edhe kur merë vendimin për të heqë dorë nga stimulantët... U stimulantët përse i përdor? Janë këto drogërat. A, po të cilat, për drogë. Po, për drogë. Dhe bashkon drogën me... Me këtë gjë, pirsin e që pastaj bëhen deri fatale, domethënë. Po nga ana tjetër janë edhe ato që vuajnë më shumë këto raportet emocionale të rinjt, domethënë, dhe duke qenë se më ankth ke ti, merre një se nuk dua të them emra tregtar për të mos. Jo, edhe i përmendim, për shembull, un kam dëgjuar tek farmacisti, kam pyetur mendje, Xanax-i thash bërë si aspirin. Po, për çfarë përdorin Xanax-in? Është pikërisht ky mpirës i ankthit të momentit, por nëse është një ankth. Po çdo me thënë ankthi momentit, se kuptoj, ankth si. Për shembull, un kam frikë. Do futem provim. Ose kam frikë që të tipin në avion. Ah, po. Sepse kam frikë alergjia nga mbyllja, nga si do reagoj etj. Edhe pikë të Xanax. Po mirë, punë madhe të bën që? Jo, jam shumë dakord. Kjo është për një... Dhe këtë duhet ta përshkruaj mjeku. Sepse ti e gjem për të avioni, pastaj thu, po kur është për ke avioni, prit se unë kam një mbledhje të rëndësishme. Ta pik, një Xanax, ti jem më në formë. Ti e pi atë dhe që në formë ja? Je në formë realisht? Në fakt, je në formë, por puna është që ti ke një angst të fshehur, i cili thjesht pret momentin për të dali. A, do është më shumë se aq. Pa tjetër, prandaj ty të kërkon gjatë gjithë kohës pastaj sistemi nervor që ta përdorësh këtë mpirsin si një zgjidhje. E kuptoj, por ndërkohë aty të dëmton. Ajo ty të dëmton. Nuk është më moment, po është një vazhdimsi që i është çdo gjë ti duhet ta zgjidhësh me Xanaxin, dhe nga ana tjetër kur kjo futet në të përditshmen tënde, është risku më i madh që ti nuk do dush më një kokër Xanax, po do duash dy. Do duash tre. Qa do të bëjnë? Dhe kjo është, si të gjitha medikamentet e tjera, këto pasaj frenojmë qëndrën e frymarrjes, ulin motorikën e muskulaturës, kanë dhe ato efektet e veta anësore. Deri sa pasaj mund t'jem dhe fatale për jetën, nëse abuzohet dhe doza meret shumë e lartë, gjithmonë bota i kam recetë kuqe. Pra, nëse shkon diku në Europë dhe i thua, më jep një kuti Xanax, do hapi sytë dhe do thotë, Xanax si guxon dhe kërkon kështu, do t'i dukesh të rësisht i quditshëm, se ka kohë që bota është edukuar për çfarë të keqe të madhe bëjnë këto medikamente. E kam të qartë, domethënë këtu tani, përveç se i ka ikur pak stigma e sëmundjeve mendore, ka filluar që ti mund t'i kurosh vetë, jemi bërë specialist, dhe hy në internet, edhe futu, qa përdorin përveç Xanaxit nuk ka problem për emra tregtar, se ne nuk i kemi emision tregtar. Po është lorazepami, është klordiazepoksidi, është Xanaxi, është alprazolam si formullë kimike, është meksazolami, është nitrofurazepami, do me thënë ka disa, brënda kësaj klase, janë disa... Që veni marin të gjitha dhe i pin për të qesuar, do me thënë të gjithë në i farë mënyre, edhe të rinë, po edhe... Shumë problem, do me thënë, thirja e madhe është për farmacistët, sidomos, që janë dera fundore, do me thënë,
Fundore ndonjëherë s'është, ata vënë te farmacisti edhe pyesin çfarë të marr, çfarë të bëj. Është farmacisti vetë që të krijon këtë. Të krijon lehtësira, domethënë bëhet dhe mjek, bëhet dhe se është dhe e vështirë, por ju duket sikur sistemi funksionon shkëlqyshëm. Po ai që është vetëm parvitroni, një grua që jeton vetëm s'ka, nuk ka asnjëri në shtëpi, një burr që zbezi ecën. Ku të shkojë ai? Mjeku familjes, sa ndekën, dhe i bi shkurt. Të lutemi thotë farmacisti, çfarë të bëj se s'jam? Po merre këtë, se çdo të qej, po hë. Edhe janë të gjitha bashkë. Është, duhet, është vërtet. Është, ose një grua e re, për shembull, që ka probleme. Gratë, sidomos, kudo kanë probleme. Gratë, po në Shqipëri kanë shumë problemet e familjes, problemet e martesës jo funksionale. Me burat jashtë, me migrim, me 100 njerëz në kohë, me fëmijë të rrisin. Pa fund, pa fund e gruaja ka fajin në fund. Pa fund të mbash atë bar, të gjykohesh, të merzisin, të heqin qefin për jetën, ç'të bësh, pa një kokër është, po që më bëri mirë. Edhe fillon ti. Po që ja them dhe komshijës, po, e kam gjetë zgjidhjen. Po, e kam gjetë. Oh, është edhe kjo është pastaj çfarë. Po, bëhet se ç'a piti pikë këtë, mirë. Po dhe një gotë verë pastaj dhe nuk është një çudi që ti pastaj shkon dhe në akte fatale. Po, patjetër, patjetër, sepse po bën ndërhyrjen e gabuar. Po bën ndërhyrjen e gabuar. Kjo që ne themi gjithmonë që aty jemi, po ndonjëherë edhe ne për shkak të mbingarkesave, edhe pse skemi ndryshe nga gjithë shërbimet e tjera, shërbimi për shëndetin mendor nuk ka planifikim. Pra nëse ke mjeku i stomakut, duhet marrësh atë takimin nga mjeku i familjes pa, dhe do respektosh ditën dhe orarin, te ne dera është e hapur për çdo prurje që mjeku i familjes e dërgon vetëm rekomandimin e vet. Vien, kjo pa, është një lloj faciliteti, domethënë që është menduar ky paragjykimi. Po. Megjithatë ka një fluks shumë të madh, shumë të madh. Nga një anë mua më duket tani gjunat ta them, po dhe gjë e mirë. Po po. Nuk besoj se vinin përpara. Tani është gjë e mirë që vinë. Po jo të gjithë janë me. Po ta shikojmë nga këndvështrimi pozitiv, janë dy gjëra të mira. E para që duke qenë se është shumë e përhapur, tani ka më pak paragjykim, pa, dhe e dyta, shqyrë ne tani kemi problematika minore, më shumë se ato madhoret. Gjë që do të thotë që ndoshta këto predominojnë më shumë dhe i kanë lënë në hije këto, po ndoshta duke marrë masa për këto që janë të vogla, ti nuk shkon bëhet së mundje. Ka më shumë ashtu, mundësi që ti të parandalosh një problem që agravon në një së mundje. Se, diçka është e rëndësishme heqja e stigmës, thënia të çmendurit. Mua më kujtohet, kisha shpinë këtu kaloja dhe shikoja një radhë, njerëz ish pafund. Qa, është mjekja, thoshin, zonja Lesha ishte aty, vinë të çmendurit. Më thënë, kjo është një prej gjërave që hiku tani. Më thënë, njështë nuk thënë më të çmendurit, se qdo me thënë i më qëri çmendur, në një situatë që ndryshon, që nuk din, apo... Jo, unë e them gjithmonë, Rudina, unë punoj me njerëzit më të mirë të botës, sepse jam pikërisht ai kontingenti popullatës që, si që thamë, më përpara janë shumë më botë, janë shumë më të përgjegjshëm, shumë më të ndjeshëm, dhe ata vuajnë, do më thëmë, gjithë çfarë e godet më tepër realiteti. Këtë lloj kontingenti godet më tepër. Kështu që hajta diskutojmë kush na qeka i çmëndu. E bukur, ta mama, ai godet atë që është më i ndjeshëm, më i përgjegjshëm, njerëzit që... të cilët pastaj kanë nevojë për një dorë, e cila ngras është e mjekut. Është e mjekut, e një lloj kontrolli, sepse ne jemi të rrethuar, duhet pranojmë edhe këtë realitetin social në cilin jetojmë. Jemi të konteksti social është i shoqëruar ka pasiguri. Bota vetë ka pasiguri. Shqipëria ka pasigurinë e saj që shtohen. Sigurisht. Këtu ke 100 probleme. Unë për shkakun kur shikoj këta njerëz që kërkojnë pronë, mendoj si e mbajnë mendjen këta. Edhe sa e vështirë është të marrësh pronën tënde, shkoni gjysh, shko. Dhe këtë mendoj, si e mbajnë mendjen këta njerëz? Vin te psikiatri, siguroj unë që vin te psikiatri, sepse... Dhe të tregon gjithë problemin rësi. Po, kapacitetet aq janë, do me thënë, ti përbalesh me ato pritshmëri që ke përballë zhgënjimit që merr hap pas hapi për kohë të stërgjatë ku trauma vendoset dhe jo vetëm vendoset, si të gënjejnë, si të zhgënjejnë, si të vjedhin, si të... Ndërkohë ti ke të drejtën brenda teje. Jo, është më e smershme, që ti nuk e ndërtu realitet paralel. Ata që po të vjedhin e kanë ndërtuar. Në fakt. Dhe ti shkon te psikologu, po shko
Shko, duhet shkuar. Sepse kshu me qetësi, do marrësh gjithë kohën që i duhet të tjerëve për të zgjidhur problemin tënd, ama të paktën nuk e bër gropën e madhe në shëndet emocional, që kjo gjëja të lërë një kosto, se pastaj merr pronat, po të iku prona më e madhe shëndeti. Kështu që gjithmonë po trajtojmë po shumë. Jo, unë se dia që ata vinë, sepse unë këtë e mendoj gjithmonë, si e mban mendjen këta, më thirri dikur një çift, dhe ata kishin një problem të tillë dhe thanë, mund të më ndihmosh, ta ka thënë djalit mos të shqetësojmë. Tham po, na dukesh sikur ti mund të na ndihmosh, edhe i dëgjova, unë sot një histori e qartë pa fund, dhe në momentin tash, shiko, unë edhe mamin tim se kam ndihmu dot. Si ke marrë as të tua, tha i, jo, tha, po, qa po merë me ty, se ja thash, më doli nga shpirti, se merë ti shumë keq. Po, sigurisht. Dhe këtë me doa, si e mbajnë mëndjen këta njerës që i vjedhin, kështu, ditën për djetë, për të mos tënë për problemet forta familjare, sepse familia nuk është e njëjta, kam për shtypen që burat që kanë ikur në emigrinë, e gjenë një zgjidhje për, e thonë, bura jemi në tani, s'ka në gjë, e thot, gruaj të rria aty të ruaj shpinë, të ruaj familje. E qoj lekët. Unë po të lekë të po, ti... Në atë varfëri që ka në Shqipëri, fëmijët dhe gruaja ime... Janë të lumë të të taj. Asa i mungon familja, buri, marrëdhënia emocionale, marrëdhënia intime, siguria, arsyeja pse është martuar. Po, përgjithësia ndaj fëmijëve që është dyfish më shumë. Po, pastaj, këtyre fëmijëve që i mungon babai edhe që është detyrë nënës që nga ana tjetër të mbuloj emocionalisht edhe çfarë një baba nuk është prezent. Do më thonë, po të flasim për gruan është një tem tjetër kush e di se sa shumë. Po, vinë gratë apo thonë më rata? Jo, vinë. Kjo është, do më thonë, zona jonë ka dhe këtë pjesën e kamza, bathoria, që janë më pjeset të ardhurve, të cilët kërkojnë shërbime në shëndet mendor. Mund të tingëlloj pak sa e çuditshme, por vërtet janë banorë që janë shumë mirë të ndërgjegjësuar. Unë nuk e di nëse është puna shumë e mirë edhe e mjekëve të familjes që i delegojnë edhe që të ne ka gjithmonë kërkesa. Ndoshta edhe sepse vërtet kanë hequr shumë më keq dhe përballen me probleme të reja të metropolit, ku minimalisht ai konflikti i madh social midis zonës nga Vinë dhe një Tirane që është po, që ne quajmë bullizime, quajmë ne pastaj, po për atë është shumë e rëndë kjo përballje sociale. Është vërtet. Ka lënë shtëpinë, ka lënë gjithçka dhe vjen këtu dhe ti e quan malok, çfarë thua? Po, i vë dhe emrin. I vë dhe emrin, ai do të thonë ai vet po fëmijët e tij, gjithë problemet e një shoqërie në zhvillim që të do për me shumë problematika. Donë ai vjen, kujdeset për shëndetin mendor. Vin, kujdeset. Grat? Edhe grat bësë shumëti. Te burrat, o janë në emigrim, ose burri është, e koncepton veten si një gjini më e fort, por burrat vin me komplikacione më të rënda. E pra, sepse e kanë lerë, e kanë përpunuar, e kanë trashur, deri sa pastaj vjen ajo pika që... Për të mos thënë që një pjesë këtyre burrave që dhunojnë, për shumë kanë problemet shëndetin mendor, po ai se pranon, ai e di që unë jam burr, prandaj po të rra. Në fakt ti ka kompleksitetin e vet brenda që nuk do ta pranoj, po e transferon. Po mirë, edhe diçka, mbase ndoshta edhe fushata, për shembull, fushata e dhunës ndaj gruas është bërë si të mbrojmë gruan se është gjuna. Në fakt, nuk duhet të thonë të mbrojmë gruan se është gjuna, të mbrojmë burrat që janë të nuk janë mirë nga mendja që po rrajnë gratë. Mbase duhet ndryshuar, se ne po mbrojmë këtë qenën e dobët, jo mor jo mbroni burrat se i ka ikë mendja, se kush rre grua nuk e ka mendjen, ai ka nevojë, është nuk ka as psikozë, është i smur. Duhet drejtuar për shëndet mendor. Do të them, duhet ndryshuar fushata. Sepse unë e di që ju bëni fushata se i doni gratë shumë, po ndryshoheni narrativën. Familja është një institucion ku pa diskutim fillon mirëqenia. Pa diskutim. Dhe ne ishim dëshmitar të ngjarjes për para, do me thënë që a ishte i shkolluar me gjithat mirat, edhe gruaja thoshte burim është më i miri, sepse ishte pikërisht kjo, nuk e pranonte që problematika e shëndetit mendor e këti buri, po vinte dhe po prekte dhe të rësin e saj, dhe integritetin e saj, dhe jetën e saj. Ajo është e prekur, po dhe ajo nuk e, unë e dua burin dhe nuk e denoncoj.
Mu i zemër, ti du ta mbrosh burin, veten, familjen, gjithë. S'bëhet fjalë për denoncim. Po të vjen edhe te fëmijët kostoja e gjithë kësaj e këtij raporti të sëmurë, domethënë. Pra ka prekje shumë dimensionale brenda familjes, prandaj dhe është shumë e rëndësishme. Familjet tona kanë probleme plot, probleme ekonomike, probleme sociale, por të paktën dhe nuk ka lidhje me asnjë lloj statusi, ndërgjegjësimi për shëndetin mendor, je punëtor, je fshatar, je intelektual, je i pasur, je i varfër, je femër, je mashkull, je fëmijë. Ndërgjegjësimi për shëndetin mendor është primari në mënyrë që çka kemi në dorë të bëjmë për veten dhe për njëri tjetrin. Po. Or, që s'kemi ndorë, nuk e bëjmë dot, po të paktën për mirëqenien e asaj celulës së shoqëris, pa tjetër që mund të bëjmë diçka. Dhe fundit, duke qënë se, shpreguar prej meje, se çdo njëri kur flet për vete, i duket kështu e kapshme, e bëshme. Dhe unë them që bëhet, sistemi është, dhe thënë, e para njërë duhet siguroj që ju që më ndishni, nuk është, kjo emision nuk është pjesë e një projekti, mua nuk po paguan njëri që të bëj një projekt sensibilizus. Nuk ka lidhje me propagandën, ka lidhje me nevojën time për të qenë pjesë e një shoqërie të shëndosh dhe të jemi rrethuar nga njerëz të cilët e shijojnë jetën. Po e shijove jetën, nuk i hyn tjetrit në hak e nuk e krijon probleme. Po të vëshre, ne jemi të rrethuar nga njerëz që vrapojnë, nxitojnë, se ku do ven, që bërtasin agresiv, që zihen për hiç mos gjë, që e kanë të brendshme. Atëherë, të gjithë duhet të japim kontributin ton për ta bërë shoqërinë më të mirë. Pra po ja u them, është personale, është nevojë qytetare që kam unë për ta bërë këtë angazhim. Pra, që të jemi të qartë. E dyta, unë e dëgjoj mjekën. Dhe besoj, mundohem ta besoj mjekën, se këtë besoj pas besova mjekën. Por thellë dhe unë kam mos besimin tim. Që vërtet kështu është, ky sistem është kaq i mirë, që çdo njeri do ta gjejë përgjigjen apo ka shumë njerëz që nuk e marrin përgjigjen e dur, ka ilaçe të cilat nuk i bëjnë mirë, po i çojnë komplikacione të tjera, që Shqipëria edhe pse është gati për t'i thënë të gjithëve vizitoni, nuk është gati t'i vizitoj, t'i kuroj, t'i ndihmoj. Do të thonë çfarë të bësh? Është vërtet kështu? Në fakt ne deri tani folëm për shërbime të një Tirane që prapë është shumë e madhe, por po të kalojmë përtej qyteteve të mëdha në zona ku ky shërbim mund të mungojë fare. Pra ky shërbim kaq i afërt në komunitet, mund të ketë spital. Mund të ketë spitala i rrethi, po mungon një qendër e shëndetit mendor për shkakun. Dhe këtu bëhet akoma më e vështirë. Dhe pastaj Tirana do përballi edhe fluksin që i vin nga rrethet e tjera, sepse shumë pak ka shumë pak shërbime krahasimisht me sa nevoja ka sot popullata për të kontribuar në një shëndet të mirë mendor. Nga ana tjetër, është e drejtë ajo që thatë juve. Unë fola për medikamente, por ndonjëherë edhe cilësia e medikamenteve lë për të dëshiruar. Mund të ketë medikamente që kanë hyrë në treg, por që nuk veprojnë 100% dhe kështu edhe ne mjekët gjykohemi për çfarë ti ma përshkrove, po unë nuk jam mirë prapë. Ka edhe, ne përpiqemi në mjekët që të vazhdojmë edukimin tonë, do me thënë, sepse shkenca e ecën dhe ne jemi në ndjekje të gjithë zhvillimeve të kësaj shkence me konferenca, me seminare, etjere, etjere, po ka edhe mjek të cilët kanë stopuar në njohurit e veta dhe vazhdojnë për shumë të përdorin medikamente të një kohe për para që kanë më shumë efekte anësore se efekte pozitive. Pra, ka shumë këndvështrime ku edhe ai koeficient i mos besimit të dikush është justifikuar. Për të mos folur pastaj që ka dhe mjek, se mjeku mund tjetë shumë i mirë, po mund tjetë edhe që ka devijuar totalisht qëllimet e veta, super. Dhe që e kthen në biznes gjithë këtë profesionin e vetë, dhe të mban zvarë me trajtimin për të mos të quar në një finalizim të gjithë asaj që ka ti ke kërkuar dhe e ke bërë perëndia të mjek.
Mjeku është perëndi, i ke thënë mere jetën dhe ma përmirëso, ma regulo, më shpëto. Dhe është mision, sidomos të qenit psikiatër është thirrje. Unë them që është thirrje, domethënë nuk është të, do ta bëj psikiatrin se bë, kjo më sjell të ardhurë. Do ta bëj sepse një shpirt njeriu vendosur në jetën e tij kërkon ndihmë të ty. Kështu që duhet të investosh dhe ta shikosh në të gjitha dimensionet e tij këtë njeri, jo si një bankomat që lëviz, apo si të dhëm koka merë këtë, të dhëm kjo, duhet i bashkosh të gjithë problematikat për të zgjidhur magari me një medikament të gjetur, me një kombinim të gjetur, sa më shpejt atë jetë që të ka besuar. Keni pasur ndonjëherë nevojë që vetë të kërkoni ndihmë për shëndetin mendor, të kontrolloni shëndetin tuaj mendor, keni kaluar një gjendje që doni të kolegët të flisni? Shiko, për fatin e madh ne kemi një profesion të tillë që mësojmë shumë nga gabimet e tjerëve. Askush nuk mund të thotë që un jam i paprekshëm, un ka frikë smundja se un jam vetë bisha e tjerë. Jo. Kjo gjë nuk ndodh, por është shumë e rëndësishme që një mjek të ketë qetësinë e tij, jo vetëm për çfarë është i qetë me misionin që ka dhe bën më të mirën, por dhe brenda kësaj celulës, familjes së tij. Është shumë e rëndësishme. Nëse ti mbushesh me emocion brenda familjes tënde dhe ke këtë bonusin që të vjen për të mbushur deri diku atë gropën që profesioni ta krijon, kjo është një gjë e pa diskutueshme. E dyta është që edhe ne vetë si profesionist duhet kuptojmë që ka mënyra që na ndihmojnë ne për të bërë më të mirën e mundshme. Për shumë, unë e përmend gjithmonë aktivitetin fizik. Është gjëja që e vetmja që ne mund të shkarkojmë çfarë ngarkesash mundet ky profesion të na japi çdo ditë. Pastaj edhe që të zgjedhësh në raportet e tua shoqërore persona pozitiv, persona që ti ndan mendime, ide, është prapë një ushqim që ty të ndihmon ta zhvillosh në më të mirën tënde këtë lloj profesioni. Vetëm kështu jetohet me shkëlqim në sy, se po të ka humbur shkëlqimin në sy, diçka nuk shkon, të ka humbur cilësia e jetës. Duhet ta kërkosh. Duhet ta kërkosh. Sepse në fund të fundit njerëzit kanë atë ndjesinë, e mo tani ka kishte jeta, jo, jeta s'ishte kaq. Deri ditën e fundit që ti jeton, ajo është ti do të meritosh më të mirën, do të marrësh më të mirën nga jeta. Dhe kur flasim për shëndet mendor, për cilësinë e jetës, nuk mjafton të bësh një ditë. Një ditë të mirë të ndën, se në fund ditës kalendari griset dhe shkon në, është një ditë minus e jotja. Nëse ka instrumenta, nëse ka njerëz, nëse ka mundësira që këtë jetë ta bësh shumë të mirë, atëherë pse jo? Këtë ditë të mendosh për ditën që në mëngjes, po të mendosh pozitivisht dhe të gjesh mënyra për ta ndihmuar veten, dhe pse vështirësi të presin, nuk diskutohet, është minimumi që i ke dhënë vetes. Këta njerëzit që shkruajnë në rrjetet sociale me agresivitet të jashtëzakonshëm, se që shkruajnë bëjnë shumë mirë, ku ta gjejmë të komunikojmë, por që kanë një agresivitet me të shara, me fjalë të ndyra, me kështu, këta kanë probleme të shëndet me ndonjë? Patjetër, kanë një konflikt shumë të madh të pazgjidhur brenda vetes vetë, që të pamundur për ta zgjidhur në mënyrën më të mirë të mundshme, i japin këtë shkarkim të impulsit dhe jo vetëm rrjetet sociale. Rudina, po ne jemi dhe në trafik, ku boriat nuk kanë fund, ku herën pas here, do më thënë, ndalohet, blokohet trafiku, vetëm që nga nevoja për të sharë njëri tjetrin, dhe në fundit, kjo është një irritabilitet i këthyër në agresivitet, po i bartur nga problemet të cilat presim vetëm valvulën e parë të shkarkimit, është e mira apo e keqe, nuk e mendon njëri, nëse është e dura apo jo, prap nuk e mendon njëri, prandaj ne i japim shumë rëndësi bashkëveprimit, do më të raporteve të mira, tolerancës që ne duhet kemi me njëri tjetrin, po dhe këti aktiviteti fizik që në fundit i shkarkon në mënyrë tjetër impulset tona negative.
Është ajo gota e mirë në fund të ditës, ajo gota e verës. Po na keni thënë që s'duhet pra gota e verës. Kush tha që jo, një gotë verë. Jo, jo, bën shumë mirë. Ama, jo si tha një shumë mirë bërë që ma lejove, tha se e kam gotën kaqë. Do me thënë, aja abuzon dhe me alkoholin për të mpirë ato problemet e ditës, po gota e verës është gjithmonë e duhur. E ka bekuar dhe papa tani. E pra, tash. Të faleminderit shumë. Shumë kënaqësi për intervistën. Faleminderit gjithmonë. Faleminderit. Ishim me doktore Shariana Reilin, është mjekë psikiatre, është në qendrën komunitare Shëndet Mendor numër 3. Aty e gjeni nëse ju duhet, sepse ju punoni edhe privatisht? Punoj, po unë gjithmonë e kam në atë mënyrën time të ofrimit të ndihmës, sigurisht që unë nuk mund të pres gjithë Shqipërinë në një institucion shtetëror siç bën gjithkush mjek në botë. Por ama, kur mbas telefonatës vjen dikush dhe thotë kam nevojë për ndihmën tuaj, pyetja e parë është ku banoni, sepse nëse është i zonës sime të mbulimit, unë i tregoj gjithë rrugën për të ardhur aty. Pastaj diferencat e bëjnë dhe këtë, sepse ka një kosto dhe ky shërbim, është burnout. Gjithsesi, unë do e jap, do e marrë numërin e doktoreshës, do e jap, se jam e sigur që do e kërkoni shumë. Dhe shumë mirë që e kërkoni, nuk ka asgjë të keqe, këtë duhet të bëjmë, të ndajmë, të duhet që? Se po shikojnë ata me vrap. Të gjithëve na duhet të kontrollohemi, se kjo është ideja për ta ndarë atë talljen. Do numrin e doktoreshës të trurit? Jo. Ti do numrin e njeriu që do komunikosh për shëndetin tënd mendor. Si shkon te dentisti për bërë pastrim dhëmbësh, edhe pse tani ju është fiksuar të gjithëve që dhëmbët duhet i keni tuaj, po duhet i keni të bërë. Po flas për ata që preferojnë akoma të jenë me dhëmë të tyre, dhe shkoni pastrojnë gurzat e kështu bëhet pastrimi i gurzave të trurit, se këtë tani normale është që me kanim në kohës, procese fiziologike, çdo proces lë një njollë, dhe ti kujdesesh për ato njollat e tua të brëndshme. Gjithçka është normale, përsa ka kuptim fjala normale në 2024. Regjistrohu dritare televizion dhe Rudina Xhunga, bëhu pjesë e një komuniteti njerëzish që komunikojnë për të gjitha llojet e problemeve dhe ato mendore. Faleminderit.